Në qovëse vim nga ilirët, jemi dhe autokton. Në qovëse s'vim për e tyre, po vim nga një fis trakas, që kanë qërë më në lindje, atërre bëjete e za autoktonisë, dhe ne kemi ardhur diku nga uh, lindja e Balkanit. Uh, Sigurisht, ë, gjithë vështirësia që në faktin që ne nuk kemi dokumentacion të shkruar, tekse të shkruar nga i lirishtja. Dhe kjo... Nuk ka qënë problemi, dhe më thënë, më, problemi më i madhë... Nuk e provës, është për e shkrimit. Nuk mund të flasim, unë e dua Shqiprin, e dua vëndin tim, po uh, nuk flitet në erë të themi, e dua, po jam e lasht, po pse je e lasht, të thot tjetëri. Dhe kam pas dhe një bashkë visedim këto dit me një profesore greke. Pse e lasht, që a kje të shkruar ti? Ta po, janë shkenstar dhe janë për balteje, është si e vërteton ti që vjen Gjë, nga ilirishtja. Po, si e vërteton ti që vjen nga ilirishtja dhe pa dyshim këtu hyn ato makrotoponimet, mikrotoponimet, hidronimet, pra emrat e ujrave të vëndeve, të cilat janë gjetur në mishkrimet greke dhe latine dhe me tonë, do me thonë, studiuesit veçanrish gjutarët kanë parë se si kanë evoluar si pas regullave fonetike të gjusë Shqipe. Pra pa fonetikën historike nuk i sjarë ndodë. Na do një uritë të thella dhe një përgatitje të mirë shkencore filologike. Po kjo është një problem në fakt multidisciplinar, do me thëmë nuk e zgjith do të vetëm gjusia, nuk e zgjith do të vetëm një shkencë, se në fakt autoktoni Gjermania duhet të sjarohet në rafshin historik, por në hierarkinë të gjitha dëshmive, gjusia zëvëndin e parë, gjua Shqipe përveç arkeologjisë që ndimon shumë, kulturës materiale, sot dhe genetikës. Pra, a jemi autoktonë do vërtetohet pikërish me fakte e gjusora, dhe ato fakte që shërbenin për i lirishtër janë, të, do me thënë, në dispozicion edhe për tezën e autoktonisë. Vetë fjalla autoktoni vjen nga greqishtja, auto që diton vetë dhe ktonos vëndë por gjithmonë duhet kuptuar si një koncept relativ. Pra nuk ka, për asë një popull nuk mund të flitet për autoktoni absolute. Kjo do të thotë që asë një popull nuk është jeton sot në ato troje ku është, që në kohë të mund të atë historisë, ose të që kur u shkryuar bota. Kuptohet popujt kanë lëvizur për shkak të kërkimit të ushimit, të luftrave, të zjarit, të problemeve të ndryshme që kanë dodhur në lashtësi në antikitet, por të pak të një popull quet autokton në trojet e tyre që nga periuda greko-romake, pra që nga mi vjeqari dytë para e rëson. Pikërish këtu duhet të përqëndrojme, gjusi a këtu përqëndrojët. A jemi autoktonë ne në këto troje që në këtë periud, apo jo? Dhe kuptohet këtu tezat janë të ndryshme. Uh, një nga tezat uh, që ne e zhvillojmë dhe me studentët është teza e Norbert Joklit. Norbert Joklit ka qënë një gjutari shkëllqyër profesori profesor Qabejt, që ka dashu Shqipen shumë që uh, pranon tezën e zën i lire, por përsa i përket autoktonis, a i mendon të i që djepi hershëm i Shqiptarve uh, ka qënë Dardania, Kosova e Sotme dhe një pies e Makedonisë Veriut. Kjo është një teritor i ngusht në fakt, sigurisht, a jep dhe argumentet pëse duhet të këtë qënë kjo. Se jep, arg qëfar argument ashtë jep? Argumenti i parë është që në mendonte që në Dardani tako është në fiset i lire me fiset trakase, prandaj Shqipja ka shumë bashkëpërkime sot me rumanishtën. Uh, aty ndikimi grek është më i vogël, prandaj uazimet uh, dhe kjo është përdoru si argument uh, uh, nga të gjitha ta që kundështojnë te te tezën e autoktonisë. Uazimet hmm. nga greqishtja e vjetër në gjurë në Shqipe janë të pakta, po të ishit fqinjë, duhet kishit më shumë nga greqishtja e vjetër, që flitet për periudën e antikitetit. Uh, Pas taj aty, Dardania është një zonë që u prek nga romanizimi, prandaj uh, dhe të parë tanë u romanizuan. Hmm. Në fakt, vetë jo kli i u rikëthy e kësaj teze dhe e përmirësoj dhe e, e futi dhe pjesën e bregdetit shqiptar, si i të trojeve shqiptare dhe jo vetëm dardanin. Futi kë pjesë? Futi që nga bregdeti, jugu, veri unë treva që jemi pa. sot u quajt teze autoktonisë pjeshme dhe profesor Qabej me gjithse i kishte i u Norbert Lop, jo kim përsëri i bëri kritikat e ti duke thënë që kjo është një zonë shumë e ngush, nuk mund të jenë shtrirë shqiptarët dhe uh, Bas Norbert Jokli del një tjetër Gjerman, uh, George Shtatë i cili uh, mendon të i që të Djepi herë shumë i shqiptarve ka qënë krahina e matit, me kjo është një krahin e ruajtur nga malet, ku pati dhe disa uazime slave dhe aty u ruajtë në parët e shqiptarve dhe pastaj, kur jo herdi ora historisë, shpërthyën andej dhe në formën e barinve shtektarë që si vuri re rej njëri se jeta e baritore me atë transhumancën e vetë nuk më të tërheqë kronikanët e kosë, mbushën bregdetin. Kjo është një tezë jashtë zakonisht e gabuar edhe me... Kje me... i të shëtë? Me një qikë prapavi, pra, pra sepse mm -hmm. uh, është e pa mundur që një... Edhe a i silë të këto, kja uazimet uh, greke janë të pak të nga në gjunë Shqipe, uh, silë të argumen... Greqishtë të së pa, vjetër gjithmonë, që është 2000 vjetë para rëson dhe në shëku në gjashtë e rëson. Kjo është periuda që ne kemi të erët edhe këtu këtun vinë ato hipotezat që duen sjaruar. Uh, u quajt teza e shtatë mjëllëri teza e shpërthimit e bombës demografike. Dhe më vonë tani të e të ditëve të sotme se duke si këto janë qështje të sëkaluarës, por ende gjutarë, studiues, historian, i onzirin dhe intrigon që kë historia e shqiptarve. Ö, është një gjutarë shumë i mirë Gjerman, Joachim Matsinger, i cili ö, pranon që mati si fjalë është tipike Shqipe, matë breg lumi e tjera është fjale Shqipes. Që më thënë matë? Matë do të thotë breg lumi dhe është pastaj lidet edhe me malë. E ka edhe qabejtë të sjaruar, por edhe Bardyl Demira edhe të tjerë dhe është fjale Shqipes. Ma dje, ma i thotë në kundështim nga shtatë mëllër i thotë që atje nuk ishte djepi herë shumë i shqiptarve, po shqiptarët u tërhoqën dhe shkuan atje për të ruajtur nga pushtimi, nga romanizimi e nga të tjera. Pra bërë një modifikim. Ja. Me gjitha të, në ditët e sot me përsëri ka tezat të tila. Këtyre tezës së dhe të shtatë Millerit, profesor Qabeju ka bërë një kritik të gjerë, që ofti kritikoj nga ana metodike, që nga ana shkencore, që nuk qëndrojnë, mati është një teritor shumë ingusht për të mbajtur një popullësi të tërë, dhe kjo popullësi që të vinte nga mati në bregdet, kur bregdetin situash shioshës për të gjithë, por sot ka edhe një tjetër e, historian, po prap Gjerman, me gjithë bota Gjerman e ka folur e para për autoktonin dhe e ka pranuar, është historiani Gottfried Shramë, i cili në librin e ti të 1994-ës, nëzori një, edhe 99, në 99-ën i ka thënë këto, nëzori një liber kur thotë në të krishtërimi shqiptarve, konvertimi i fisit të besve. është një liber që kë përsëri kërkon të të shpjeri shqiptarët me djepin e tyre në lindje dhe gjithë zona e bregdetit dhe kjo ku jetojmë në sot pas kanë qënë slavët të romanizuar pasaj erdhën të parë tanë dhe e sjell tani cakton edhe një vënd me saktësit cakton edhe nga cili fis trakas erdhën shqiptarët vinë shqiptarët